Na gjunajnë, e madh, e zvoglem, e zvoglem. Sa ma i dëpt imani, qaq zvoglohet gjunaj. Sa ma i fort imani, qaq zmadhohet gjunaj. Bat si lup, e sheh, matë madhe. E gjunaj është prej sebepeve që ti nuk e sheh gjunaj. Edhe rri femna pashamin se ka gajle. A femna e cila është pashamin e ka gjunaj matë madhe të Allah se vetë rakijgjia. Se rakijgjia bën gjunan dhe Allah të pi raki, femna të net pashami është non stop si në raki. So për gjunave të mdhaja. Mi për këna këto e minimizu këtë gjuna, edhe fare nuk e konsiderojmë se kjo konsiderohet prej gjunahave dhe mkateve të mdhaja. Me një vakt, o konë meselen ka tunë mu pa një femen pashami, le femna po, njëri pa ka pu që konë meselen me da. Sa, kërë ka pa një femën, ka tundë, ka dalë pashami, këtë ka tundi me gjishtë ka bo vajza e filanit, si shkina bo, ka dalë pashami. Që tash me gjishtë bojnë vajza e filanit, kishë vu shami, za e kishë paguar aptë. Filanit kishë lëshu mjekës e kishë paguar aptë. Kishë në gjami, për paguqë. La ilaha illallah. Prej qkajt, ku erdhëm, ku kem e ku erdhëm.